Subhanallah, s'po ja dim more Zotit sa të mira na ka dhanën. Gjitha të mirat, ti s'e ki gajle, ti e ki gajle me hangër, me pi, me gjallu, me i rujt fëmijët, me i rujt Allahu dhul xhelal, zemrën ta ka dhanën, ajo pumpat, pumpat, po m'u nal ajo, me pat ajo gajlen tonë edhe gajlen teme, edhe kjo zemra jeme me pat qatë gajle unë që e kam edhe kjo, edhe me thonë, me harru me pumpatën. Me harru me e rreh gjakin me qarkullu çka bëhet në vend des unë, des edhe ti. Mirëpo Allahu na i ka dhënë këto të mira s'po ja dim Zotit. Unë e bi me flet, kjo s'fle. Allahu ka thënë ti jo me flet. Haram ja ka bo gjumin zemrës. Jo me flet, pse me, jo me flet? Se ky do të fleje të pushoje. Ti rrej, pumpat, pumpat gjakun, le të qarkullojë se në atë moment që ti t'jap leje unë e urdhër me u ndalën, ndalet gjithçka në trupin e këtij dhe vdes.